Mozzik me zi për të martohet, sërish poston foto kërë partnerën së re. Kur Mozzik po na të regon të se kishte e gjetur një partnerë të re se do të martohi, me sa duket e kishte seriozisht, sepse ai ka postuar një foto ku shihet dora e tij dhe një dora një vajze. Dukuruar të gjithë besimtarët për Bajram, ai thot se edhe pak ditë ka mbetur dhe do të jetë ai pa unas, duke dhënë kuptuar se do të martohet. Urimi Bajrami edhe do ditë do shtim pa unas, shkruan Mozzik kërë fotos bardhë dhe zi. Dhe jo nuk është dora e Loredanës, pasi në foton e fundit ajo nuk ka këtë ngjyrë thonjsh, por dyshimet lindin se mos këto postime për martesë kanë lidhje me klipin e tij të ri. Mbase Mozzik po xhiron klipin që do të dalë pas disa ditësh, e në klip martohet. Mbase.